Due,
Salata. Cambiamo subito, poi andiamo su. Bravo, bravo,
Bravo, Savo! Bravo, Savo, bravo, bravo! Bravo! Hajde! Bravo, Zeljo! Luk, kaći! Bravo! Bravo, Cima, bravo, gdje ta Šešumir. Bravo! Lijepek te! Bravo pa! Lijepek te je rezultat, bravo, lijepek, bravo. Ajde me! Ajde, ajde! Bravo, Lum! Vete, vete che sei riuscito da te, vabbè, bravo. Prepara, prepara! Iepe! Iepe! Ezz Angelo, prite Angelo! Bravo, bravo! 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 Bravo, Kevin! Bravo, Ksami! Gjitu lartë dhe lo, gjitu, dimo. Po, po, po. Gjitu lartë dhe lo. A, jepe, o. Gjitu lartë. Shumi, shumi, bravo, bravo. Opa, të dhej. Gjitu e shkosion ta, qatë. Bravo. Bravo. Apri kraun, Angel! Bravo! Kërko e posht! Pute! Kërko e zeni! Jo një shëve kevi! Jepja, jepja këti mori! Jepja këti mori! Bravo! Jepe ati, jepe! Ec, Angel, ojt! Jepe në qendrë! Bravo, ajo! Ajo që pa! Ha ha ha.
Bendo, bravo. Si kapim, po që are një top që jepe e... Moje moni stoku me, jo bre se. Bravo, bravo, bravo. Kape, kape. Shumë lumtë, bravo. Kujdes aty. Jepe, jepe aty. Jepe, janë mos u lodh kokën. No, mos e bëna. Lum, bravo. Edhe nuk lodh. Bravo. E Tangelo, jepja. Jepja, za listit. Hajde Angel. Futë Angel. Shumë bukur, s'ka që shumë mirë shumë nga. Prefektin. Trishuni, trishuni. Ja more, bravo. Bravo Ksavi. Lufto, tendja. Bravo. Hiqe, hajde, hajde kute. Bravo. Yürü. Semi. Hopa! Duhen të parën. Haj, daj. Topit lodhi. Shumire, shumire, vazhdojnë,
Mos keni frik, mos jeni. Japi ndonjë me shpejtësi. Bravo, Zelen, bravo. Zelen. Mirë, mos u bëj. Mos keni frik, bravo, mos u bëj. Vai, bravo, Sabra, bravo, te lutem. Ule, ule. Avatini palla. Haide, haide! E pe port, să nu ce-am dat. Bravo!
të du, ajo! Ajo! Po jepe da si ti, jepe! Ah, come on, Puska!